Për Jim Jammon flet më shumë në një bisedë që ka realizuar kolegu im në Shtetet Bashkuara të Amerikës Salim Mula. Flet Elmi Berisha, që është kryetar i Federatës Panshqiptare Vatra. Zotriu Berisha insiston që kontributi i Jim Jammons, që të mos ishte ai, nuk do të kishte ardhur në Kosovë Bob Dole. E po të mos kishte ardhur në Kosovë Bob Dole, e të mos kishte qenë Jim Jamma, as George Bush i vjetër nuk do t'i vinte ato vija të kuqe ndaj Kosovës. Pra, po flasim për një shqiptar që dha kontribut kaq të madh dhe që ndikoi te politika amerikane që të jetë në favor të vendit tonë, në favor të mbrojtjes së drejtave të njerëzit këtu në Kosovë. Si i kujton aktivisti Berisha ngjarjet e para 30 vjetëve, do të mund ta kuptoni vetë përmes këtij rrëfimi. 30 vite më herë, delegacioni u dhequn nga senatori amerikan, heroi kombit amerikan, po njëkohësisht me kalimin e kohës u bë edhe heroi kombit shqiptar. Gjatë kohës, në gusht vitit 1990, ishte një ndër vizitat të cilat e hapën derën, e prunë shkendin e parë, shpresën e parë të shqiptarëve cilët ishin të rrugruar nga një regjim i shëmtuar, nga një regjim i cili nuk premte dashje tjetër përpos ajo që ndodhi më vonë, që kuptuam pasi më fatë. Senatori Doll, i cili udhëheqi edhe 6 senatorë tjerë, miq shqiptarëve, ishte i përkushtuar për radhën e shqiptarëve, për drejtat e shqiptarëve, kryesisht Kosova, ishte në temë, në tryezën e tij dhe ishte gjithmonë në qasje, në lidhje me institucionet të ndryshme në Washington, nga Senati, Kongresi, Shtëpia e Bardhë, Pentagoni, dhe më gjerë për të sensibilizuar çështën e Kosovës. Sigurisht që në atë kohë është dashur që edhe të krijohet një edukim tek personalitetet në Kongres dhe Senat, sepse nuk e kanë pas shumë të qartë edhe qëndrimet dhe punën e Kosovës dhe poplit shqiptar brenda Jugosllavisë. Do të thotë, kjo një punë e përkushtuar që ka zgjatë jo më pak se një dekadë, por kësaj dekade ka heroj kryesor që ka pri dhe ka qenë përballë këtij procesi, të suksesshëm ka qenë dhe është edhe senatori Bob Dole, që edhe në moshën vjetruar tani, të rrëzuar, ende qëndron dhe çdo ditë mendon se si mund na ndihmojë edhe në proceset më të mira në njohje të reja dhe krimin e urave të reja në Kongres dhe Senat, dhe gjithashtu ka diku shumë pozitivisht në administratën aktuale tani të prezidenti Donald Trump, që ata kanë lidhje të ngushtë miqësore dhe kanë bashkëpunuar që shumë vite së bashku. Gjatë asaj kohë, shpresa tek ne shqiptarët në Amerikë ka qenë e madhe, sepse ne e dinim fuqinë vepruese të shtetit amerikan, e kryesisht senatit. Dhe aty, në Kosovë, kur mbyllin 7 senatorë më të fuqishëm që kishte senati amerikan, sigurisht që disa nga ne e kuptu në fare mirë që e ardhja Kosovës që filloj dhe ne duhet shumë punë për të bërë dhe atë kemi vazhdu dhe kemi bërë maksimum në atë që kemi mund dhe kemi ditë deri në momentet ma kyqe që ka ndodhur për jullat të rëshme. Kjo s'ka ndodhur vetë vetim, me siguri për me ndodhë kja është dashtë punë. Po sigurisht që me dekada, ato që lidhe 19 vite, Vatra ka punu dhe ka ndimu qeshtin kontare. Dhe Vatra është një ndër elementet kryesore, njës kryesor të asaj kohë të Vatrës, dhe Konica dhe Noli ka ndiku që të njët shtetësia e Shqipëris me kufi aktual të sot, ose të mbrohet, për të thamë më mirë, prezidenti Wilson. Dhe të të shqiptarë nuk e ndalë asë njëherë duke kontribu dhe duke ndimu popullin e vetë aty ku ka jetu nga pjesa originis për nga kanal. Amerikë ka ende dhe besoj që dhe gjithmonë dhe prodhoj figurat në ajet kombit, cila gjithmonë dhe të këdesën për kombit. Dhe të nga Konica, Noli,
pastaj kemi edhe figurat ndryshme të cilat nuk mund t'i përmend rend, sepse në shumë, por ai që mu më ka dhe përshtypje më të baje dhe është pjesë e jetësime. Më është bërë mik, më është bërë vla, më është bërë gjitha. Është gjithë qitë. Një njëri cilën takova në vitin 1990, kohën kur më rrida në Amerikë, takova në Washington DC gjatë protestat që këshim. Dhe që nga e ditë, asë një herë nuk kemi nda. Kemi bërë misë mirë dhe kemi bashkëpunu dhe me pru. Është një ndër figurat më të mëjë që unë e kam pa, apo edhe kam ledzu në historinë 110-vjeçare të Shqiptarëve të Amerikës. Ne gjithmonë thirremi në Fanonin dhe Fajkonicën, cilët i mund dhe krijuan shtetin Shqiptarë dhe mbrojtën shtetin Shqiptarë. Dhe e cëmë shtetin Shqiptarë për jullë dhe ndryshme, duke një muar në qitë aspektet, si diplomaci, politika, ashtu dhe financiarisht. Por, unë takova një njeri i cili në shumë njëra, në shumë përmasa, është i pazavendësueshëm, ose më të them që nuk e ka dhe një njeri tillë si është ai. Do të thotë, unë mendoj që është një ndër figurat më të fuqishme të historisë shqiptare. Gjemi Gjema është një ndër figurat më të fuqishme të historisë shqiptare amerikane në 110 vjeçare në fundit. Do të thotë, edhe pjesa intelektuale është në pyetje, edhe pjesa diplomatike të cilën ai posedon dhe e ka ndërtu, krijimi i veç në Washington që ka qenë i dopt apo i cek, apo s'ka pasur fare, është personaliteti i parë dhe ka qëndru dhe ende qëndron me i fuqishmi që e ka mbajt gjatë që 20 vite në Washington. Për mendet emri Jimmy James në Washington, nuk ka asë një senator apo kongresmen që nuk e njefë dhe nuk ka respektin maksimat për te. Është njëri cili ka dhonë shumë. A do të ndodhte vizita e delegacionit Senatit Amerikan pa involvimin e Jimmy James? Jo, asë njerë. Është shumë e qartë që puna, involvimi dhe misia cilën Jimmy Gjema e krijoi në Washington, posa që ishtë me senatorin Bob Dole, që kanë pas lidhe e misi shumë të afrëta, si këtë ishtë në vazhë, nuk do të ishte atëruar, nuk do të kishte atëruar në aeroportin e Prishtinës delegacioni kryesuar nga senatori Dole dhe 6 senator tjerë. Asë njerë, nuk do të kishte ndodhur. Edhe një do të ashtoj, që Christmas morning, si që është një orë në gjuhën angleze, nuk do të kishtë ndodhur asniherë nëse Jimmy Gjema nuk do të kishtë kërkuar nga bikujt i afrët, senatori Dole, që t'i lutet prezidentit Bush, t'ja qënë mesajin e qartë Jugoslavis, apo Serbis, apo Miloševićit në atë kohë, që nuk guxon ta prekësh Kosovën, për ndryshe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të reagojnë në mënyrë shtatake, po shtatakisht. Do të thotë, në gjitha periudhat, puna, vepra dhe pjesa materiale që nuk është regjistruar askund, vetëm për faktin sepse modestia dhe personaliteti gjendjes nuk e pranon një gjë të tillë. Unë mendoj që popullë shqiptarë, përgjësi. Sëpse Jimmy Gjema ka kontribu për të mirën dhe talma në gjithë kombit shqiptarë, ku do që jetoj. Ose që e Shqipëria, gjatë të vitën 90, ka kontribu më të madhe në demokratizimin e sajë dhe krimin e misive dhe lidhën të reja me liderët si dhe li kemi pasur atë gjatë asaj kohë. E kryesisht me Sali Berishët, sëpse aje kishte një lidhë të gushtë dhe endë vazhdo të ketë me ishë prezidentin, ishë kryeministin e Shqipërisë dhe liderin e pakontestueshëm, zoti Sali Berisha. Prandaj, Jimmy Gjema në historinë shqiptare, në historinë shqiptare amerikane, do të mbetet si një ndër figurat të pakrasueshme. Nuk do të kemë krahasim me të.